Drejtësi me probleme, presioni qeveris mbi gjyqësorin, ama, autoriteti i medjave audiovizive i kontroluar nga pushteti dhe korrupsion në të gjitha fushat, përfshirë edhe në fushatat zgjedhore. Këto janë disa nga shumë përfundimet e raportit të Bashkimit Evropian për Shqipërinë, ku hija e zeze qeverisë nxihet edhe më tej. Reforma në drejtësi nuk i ka zgjidhur problemet e drejtësisë, thekson raporti i Bashkimit Evropian në kapitullin për shtetin e së drejtës. Edhe pse ruan gjuhën zakonisht drunjë të institucioneve ndërkombëtare, raporti cek shumë problematika që Partia Demokratike i trajton përdit dhe që bie ndesh me propagandën qeveritare. Nuk bëhet fjalë vetëm për një drejtësi të dobët përballë sistemit, por edhe mungesën e gjyqtarëve dhe vendet bosh të mbetura nga spastrimet e vettingut. BE-shi shqetësohet edhe për mungesën e transparencës për lëvizjet dhe emërimet e gjyqtarëve dhe prokurorëve dhe veçanërisht kohën e gjatë që merë një vendim në gjykatat shqiptare dhe çështjet e mbartura. Raporti vë theksin edhe tek tentativat për ndërhyrje dhe presion mbi sistemin gjyqësor nga zyrtarë publik apo politikan. Në këtë pik duhet dalluar një fakt thelpsor, i vetmi politikan i paprekur apo i pahetuar në Shqipëri është Edi Rama dhe njerëzit e afërt të tij. Ndërkohë, drejtësia e re ka nën hetim krerët e tri partive kryesore opozitare, duke filluar me kryetarin e arrestuar të Partisë Demokratike, Sali Berisha, i cili mbahet i izoluar prej 7 muajsh. Raporti cek edhe korrupsionin e përhapur në shumë fusha, duke përfshirë edhe fushatat zgjedhore, duke ringritur kështu alarmin e opozitës për zgjedhje të manipuluara. Nuk kalojnë pa undëshkuar as ndryshimet në ligjin për komisionet hetimore të kritikuara si pas BE-së për kufizimin e rolit mbikëqyrës të parlamentit. Si pas raportit, parlamenti ka dështuar të respektoj disa nga vendimet e gjukatës kushtetuese. Një goditje në raport marrin edhe institucionet në letër të pavarura për që shërbejnë si antena të qeverisë, AMA dhe televizioni publik, duke u përmendur shqetësimet e ngritura në lidhje me pavarësinë e autoritetit regulator audiovizual. Po ashtu, BE vëre se nuk ka një shpërndarje të drejtë të reklamave shtetërore dhe burimeve të tjera shtetërore. Partia Demokratike e përshëndet raportin e BE, edhe pse mendon se gjendja e Shqipërisë aktualisht është në rrugë të kundërt me integrimin dhe vlerat europiane. Edi Rama dhe demokracia e tij iliberale përbën një rrezik për Shqipërinë dhe zvoglon shanset e saj të integrimit. Faleminderit.